Përshëndetje të nderuar, jemi këtu në shkollën fillore Meto Bajraktari në kryeqytet. Sot sindikata e bashkuar arsimit ka vendosur që një orë prej orës 8 deri në orën 9 të mbajnë grevë për shkak të projektligjit për buxhetin e vitit 2019 i cili pritet të votohet në kuvendin e Kosovës. Për më shumë sepse kanë hyrë në grevë, cilat janë kërkesat e tyre, do të marrim këtu një përgjigje nga mësimdhënësja e kësaj shkolle. Po, quhem Mirnia Halili, jam arsimtare e fizikës, punoj që 22 vit është ky. A më tregoni cilat janë kërkesat e juaja, pse keni hyrë grevë? Ne kemi hyrë në grevë duke ju bashkuar thirrjes së sindikatës, edhe pse nuk pajtohemi plotësisht me kërkesat e sindikatës, sepse mendoj që ato, edhe pse janë vuna pak tani, mendoj që janë shumë vonë, edhe tjetra mendoj që nuk janë dinjitoze për mësimdhënësi. Kërkesa jonë është që të mos votohet projekt ligji me këto propozimet të cilat janë, pastaj të anullohet automatikisht vlera e koeficientit e cila për neve është fyese, ose ma shumë se fyese. Pra ju sot një orë nuk i dhe majtë procesin së borë? Po, jo, asë një nuk kam bajtë në sim. Cila do të në hapa të Po, na jemi në pamundësi të vendosim vetë çfarë hapash do të marrim. Na veç do t'i përcjellim hapat e sindikatës. Në ndërkohë, besoj që do të kontaktojmë me sindikatën edhe t'i shtrojmë shqetësimet tona për kërkesa më të mëdha se sa ato që i paraqet sindikata. Po kërkesat tona janë jo me qenë në dy koeficienti si që ishte, po me qenë shumë ma i madhë, sepse unë mendoj që një shtet nuk mund të ndërtohet pa një arsim cilësor, dhe një arsim cilësor asesi nuk do të ndërtohet me një pag të turpshme të mësimdhënësit. Nuk mund të stimuloni veçanërisht brezat e ri që të marrin dhe të studiojnë cilën do degë për edukim që fse paraprakisht e din se do të paguhen në një mënyrë e cila nuk është e vlefshme jo për një mësimdhënës, po asni për një punëtor krahu. Kuptohet që fse e krahasojmë me standardin e jetës, çmimet dhe çdo gjë tjetër që duhet pagesat, dhe çdo gjë tjetër që duhet bërë pagesat që i bën qytetari, rrymë, ujë e të tjerat. Po, është shumë e vërtet. Se cili me gojën plot proklamon se do të mirët me arsimin, do të ndërtoj një arsim cilësor, po asë që konkrete nuk është bërë direkt të tani. Sindikata ka me alerua që në qofë se nuk plotohen në kërkesat e juja, po, e do të një kërkes për gjëshme, a në kërkes për gjëshme sindikatës? Besoj që po. A me në një që dhe dëmtohet procesi mësimor? Dëmtohet procesi mësimor, po procesi mësimor po dëmtohet në kontinuitet. Në kontinuitet. Që se pagesat janë të tila si janë, procesit dëmtohet në kontinuitet, se ju thash, nuk dhe të kenë një stimulim të duhur për të punuar sa duhet. Mesajë jemë është të ndërtoni një arsim të fort për të pasur një shtet të fort. Me ndirë që përshë. Kujtojmë që sindikata e bashkuar e arsimit ka paralajmëruar që në qofë se kërkesat e tyre nuk do të plotësohen. Ata do të hyjnë në një grevë të përgjithshme me 14 janar të vitit 2019. Thank you.